E natyrisht jemi rikthyer me muzikën më të mirë studio, por mbi të gjitha me miq të mirë studio për të folur për gjëra të bukura, për artet që gjithmonë vijnë sugjeruara në One Morning e mbi të gjitha kur flasim për shfaqjet teatrale që janë një pjesë e rëndësishme e aktiviteteve jo vetëm kryeqytet tashmë, por edhe artistë shqiptar të cilët shkojnë pak përtej kufive, duke qenë edhe prezent për publikun e Kosovës. Unë në fakt e kam anoncuar edhe pak më parë që do t'i dedikojmë një shfaqje e caktuar, duke qenë se suksesi është pak më i mëtejshëm, Tremendje në Ankant, por sigurisht do të flasim edhe për këtë sezon të ri edhe të aktivitetit. Vetëve të reja. Lorenz Kaj është më mund studio, mirë se vjen dhe kënaqësi që të kam, Lorenz. Mirë Stella, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi në fakt të kem këtu prezent studio së bashku me Alban Musan. Mirë se vjen dhe kënaqësi Alban. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi ime në fakt sepse do të referojmë një shfaqje e cila në sezonin e shkuar në Metropol ka patur një sukses të madh, sikurse është Tremendje në Ankant. Unë ngacmova më njëherë kur pash që kjo shfaqje tashmë jo vetëm që do të rivinë këtë sezon për publikun e kryeqytetit natyrisht edhe të Shqipërisë, por do të shkojë edhe në Feriza, do të udhëtoni pak më shumë, tregoni pak më tepër. Është festivali i dytë apo i tretë që marrim pjesë? Mani? Ky është i dytë. Ky është festivali i dytë që marrim me këtë shfaqje. Me këtë shfaqje. Ne jemi një faqe ndërprerëse, një trup kompakt që punojmë bashkë, domethënë edhe në shfaqje të tjera shkojmë nëpër festivale. Me këtë shfaqje është i dytë. Ishim në sapo ne kemi ardhur nga festivali Podujevës, me të cilin me shfaqjen Tremendje kanë dalë me tre çmime. Me tre çmime. Regjia më e mirë, shfaqja më e mirë dhe Pena më e mirë. Pena më e mirë. Pena më e mirë. Mori autori. Autori Ferdinand Hysi, se pjesa është Ferdinand Hysi, është pjesë shqiptare. Mhm. Me regjitë Elma Doresit apo jo? Sigurisht. Shfaqja e tretë apo e katërt që punoj me Elma Doresit, siç tha dhe banim një grup që Dhe realisht vjet re, kjo është parë një frymë e mirë, një grup aktorësh me në krye Elman, të cilët bashkëpunojnë për të cilë produkte të ndryshme, shfaqje të ndryshme, por është gjetur një rrugë bashkëpunimi shumë e mirë, më duket mua. Së të gjitha nuk e di nëse është përshtypja ime, por rezultojnë suksesshme, kanë impakt, kanë reagime. Është koncepti i regjisorit Fix Pari, i cili bën shfaqjet të jenë shfaqje të cilat kanë një sukses, duke patur parasysh që Elma tashmë ka gjetur atë çelësin e suksesit vetë tek publiku, domethënë ka gjetur atë, si thua, atë të matematikës se si e bëjnë regjisorët. E ka gjetur ekuacionin. Fikse ekuacionin se s'po vjen fjala. Ndërkohë që ne jemi artist independent, domethënë që bashkohemi për të bërë shfaqje pavarësisht mbështetjeve ose jo, ne punojmë të sjellim shfaqje të mira për publikun, deri tani ja kemi arritur qëllimit. Dy shfaqjet e fundit, duke përfshirë këtu edhe shfaqjen për cilën po flasim sot, që është shfaqja Tremendje në Ankant, edhe më përpara që ka qenë 14 vjeç të dhëndur, realisht duhet të thënë me plot gojen dhe jam krenar që them këtë gjë që kanë qenë ndër shfaqjet më të suksesshme që janë vonë në teatrin e Metropolit. Unë vërtetoj këtë sepse ka patur impakt publiku, është reaguar qoftë edhe me komente kështu miqësore, të cilat ndodhin pasi shfaqja shihet. Çfarë ka pasur të veçantë Tremendje në Ankant që ka marrë realisht edhe vlerësimin për cilat ne po flasim? Ne vinim pas dy komedish shumë të njohura për publikun edhe më parë, por të risjella me një frym komplet tjetër nga regjisorja Elma Doresi, vinim pas karnavaleve të Korçës dhe 14 vjeç dhëndër. Dy komedi shumë të suksesshme, të pak më flasë për 14 vjeç dhëndër, jo se... Pritshmërit kanë qënë të më dha për këtë shfaqë, në fakt që nga titulli, që nga filmi, që nga gjithë 14 vjeç dhëndër ishin 30 shfaqe të 30 bileta total të shqitura që në mesjavë. Do të bëhet 60 shfaqje, jo. 30 janë goxha mirë duke patur parasysh tregun artistik në Shqipëri, ku njerëzit akoma realisht janë ofruar goxha ndryshim nga vite më përpara ndaj teatrit, po akoma nuk është më ai impakti që ka qenë dikur në teatr, ku shfaqjet shkonin deri në 100 repriza. Tashmë edhe 60, edhe 30 është goxha mirë, duke patur parasysh që ka patur njerëz në atë shfaqje, flasim për 14 vjeç dhëndër, duke mos devijuar shumë nga tema, që kanë ardhur e kanë parë 2-3 herë shfaqjen me vetë 10 plotë kanë sjellë njerëz të tjerë. Kjo ka qenë një sukses shumë i madh sepse kjo do të thotë që njeriu që ka ardhur e ka parë këtë shfaqje e ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë dhe ka marrë edhe të tjerë. Pra marketingu më i mirë për një shfaqje është përveç televizionit. Është telefoni prishur. Është telefoni prishur tamam. Ma theta thash. A që për faktin që ka patur persona që e shohin më shumë se njëherë, dhe kjo do thotë që asnjëherë nuk mërziten duke e ripar, apo jo, një shfaqje të caktuar. Madje kemi, do të hapet sezon i ri në Metropol, do thonë 14 vjeç dhëndër, kur? Që do thotë jemi detyruar ta riktheni. Edhe po të mos doni dhe po të mos ishte në plan, apo jo. Kjo është tjetër gjë, pastaj këto janë çështje institucionale. Është institucionale, kështu që s'na takon ne. Megjithatë, për të mos devijuar nga tematika se po flasim për Tremendjen në Ankant. Duhet të ndalen, në fakt aty se 14 vjeç dhëndër ata që nuk e kanë parë kanë një përshtypje të përgjithshme se çfarë është ja ndoshta. Edhe pse e di që mund të jetë ndryshe. Ka përshtypje vetëm emrin se është komplet ndryshe. Është komplet ndryshe. Në ndryshim me 14 vjeç dhëndër dhe me karnavalet e Korçës, Tremendjen në Ankant po themi që ishte një, domethënë, ne na duaj dhe publiku ti duaj që ne të vinim me diçka ndryshe. Bëhet fjalë për një komedi të zezë,
spital psihiatrik, janë 6 të sëmurë mendor, të cilët shpërfaqen me dramat e tyre të gjithë secilit. Janë drama shumë të forta. Publiku në atë shfaqje brenda po themi një harku një orë e gjysmë që është shfaqja 45 minuta qesh dhe 45 minuta qan. Dgjoj. Pra është edhe pak dramë dhe pak komedi, ndërkohë është komedi. Të shtoj diçka nga ajo çfarë talenti. Ka patur njerëz të cilët kanë ardhur aty në shfaqje, e kanë para të shfaqje, më pas kanë ardhur për të na uruar, siç ndodh. Normalisht e kanë thonë, është shfaqja shumë e bukur, por nuk vi tash dot më. Nuk e shoh dot më. Se ka përjetime të forta emocionale. Ka përjetime shumë të forta emocionale, duke patur parasysh që është vetë vendi, vendi i veprimit ku është vendosur, ku e ka vendosur autori Ferdinand Tysaj, pra në një spital psikiatrik, sepse vepra është edhe pak absurd. Ka pak dozën e absurdit brenda, vetë vendi ku është ndërtuar që është një spital psikiatrik është goxha i rënd për ne, për njerëzit, edhe sidomos ata që kanë vendi panjor, për te pritshmërive dhe perceptimeve tona. Edhe për ne ka qenë shumë i panjor. Ne ditën e parë që kemi hapur platformën, ose kështu quhet platforma regjisoriale me Elman, kemi shkuar tek ne kemi nisur në spitalin psikiatrik. Me këta person. Ne kemi nisur në spital psikiatrik. Për ta parë konkretisht, absolutisht, për të njohur me karakteret. Kjo është pun tamam. Të themi të vërtetën, do të thonë ambienti i jashtëm kujton se ata të smur mendor janë një çudi, do të thonë janë jashtë realitetit, jashtë botës, nuk është vërtet. Kur del nga ajo sallë, jam i bindur dhe na e kanë thënë që futet në mendime. Bën analiza të forta. Absolutisht. Me veten dhe mirë. Është kur që kur hyn në sallë ka një ambient në thonjza të zymt që të paraqitet për terrenin që rrugën e spitalit. Rrugën e zymt në spitali. Dhe kur del pastaj vërtet është e bukur shfaqja, po nuk zvit ashtu. Duhet zbuluar kështu për ta parë nga afër. Unë nuk e di si do të vijë edhe në Ferizaj. Besoj edhe skenografia shpeshherë nuk e di nga njëra sa në tjetër. A skenografia, arruan beqën. Po, ai. Ja, e kujtuam. Nuk ndalemi. Se edhe e përmenda beqën, faktikisht beqën ka bërë një punë jashtëzakonisht shumë mirë, skenografi duke e konceptuar ashtu siç Elma e ka kërkuar me skenografinë për t'i dhënë ato ngjyrimin e duhur kësaj vepre. Është vërtet ajo që thua ti në fakt, sepse duke patur parasysh që vepra është dhënë kimish. Edhe kostumografin e Ilir Qyshkën. Okej, edhe e Ilirën, mirë. Që ta mbyllim me staf. Nuk e mbetur më? Jo. Deri në fund do kujtohemi rrugës me pyetje që do të bëjë ndoshta. Jo. Po thoja pra para më që më pyetë, do jetë vështirë apo është vështirë, duke patur parasysh që sallat përgjithsisht janë transferimi skenografisë, janë klasike, janë salla klasike, ndërsa kjo për herë të parë është vend, pra domethënë është konceptuar në një sallë. Ti ke qenë te salla Shakespeare? Po patjetër, e kam idenë se si është. Kështu që megjithatë Beqi ka bërë një punë jashtëzakonisht shumë mirë, bashkëpunim edhe me Elmin gjithashtu, dhe kanë përshtatur në atë lloj forme që nuk bi as pak ose nuk humb asnjë gjë, sepse është shumë delikate. Ka disa elemente të cilët nuk duhen humbur, mund të duken shumë të vegjël si element, por realisht ka një domethënie shumë të madhe të kësyri publikut normalisht, por edhe tek ne, pra që na ndihmon për ta çuar më tej karakterin, për ta çuar më tej tekstin edhe gjendjen. Gjendja më të përfshirë, kanë përshtypjen brenda rolit, apo në momentin që dhe skenografia ju a favorizon diçka tjetër. Skenografia shumë e bukur, po unë kështu që unë jam i dashuruar pas asaj. E shoh edhe me pasionin Elban që e përsëri të gjithën këtë. Në fakt Elbani por an dashuri pastaj është vështirë. Është vështirë të dalë. Dhe më duket në tremendjen e Ankan natyrisht është një vepër e cila të bën për veten. Në Ferizaj çfarë date do të vi? Në Ferizaj do të vim datë 11, që është dita 11 tetor, që është dita premte. Shkojmë në Ferizaj të bindur që nuk do dalim më, jo me tre, po me më shumë çmime. Jam i bindur. Domthonë, kjo është formë shakas, po edhe jo dhe aq. Është një shfaqje shumë e mirë. Jo, s'është fare në formën e shakas. Do të ketë vlerësim. Jo, është një shfaqje shumë e mirë. Atje konkuron me shfaqje goxha prestigjioze, që konkuroi edhe në Podujev. Në Podujev kishim edhe një shfaqje rumune. Kishim rumune, Maqedonas, domethënë ishin shfaqje shumë të mira. Bosnjak. Ne u vlerësuam shumë të parë. Dhe kjo është më e rëndësishme. Absolutisht. Presim absolutisht dhe në Ferizaj ne presim të marrim vërtet çmime. Është një shfaqje shumë e mirë që për ata që e kanë parë dhe për këta që na kanë ftuar në festivale, nuk mendohen dy herë. Që mos dukemi mendje mëdhenj shumë. Jo, ta them pse realisht Lenci ka shumë të drejtë dhe unë njëkohësisht që e themi këtë gjë që në Ferizaj patjetër që do marrim çmime, sepse janë bashkuar të gjithë komponentët e duhur në këtë shfaqje. Është bashkuar një koncept shumë i mirë regjisorial. Është një ansambël. Është bashkuar një trup para nga këmbëvështrimi im shumë i mirë profesionale, madje. Është bashkuar një tekst goxha i mirë nga autori Ferdinand Tysaj. Pra është një trup
e Mirfield dhe janë të gjithë në një. E duke patur parasysh këtë që janë kaq kaq kompakt me njëri tjetrin, normalisht edhe ne mendojmë që siç edhe provuam në në Podujev ku ishte festival ndërkombëtar, që pa çmime nuk dalë. Në Podujev ka qenë edhe Ferizaj, është një festival goxha prestigjioz. Shumë. Është viti 43 që organizohet. Është ndërmot vjetër. Një festival 43 vjeçar. Me një ftesë nga një festival i tillë nuk është pak. Dhe në fakt ju e keni konfirmuar suksesin me çmimet e marrë në Podujev, po nuk e din, në momentin përpara se të shkonin në këtë kompeticion, pse zgjodhët pikërisht Tremendje në Ankam, pse Elma ndoshta vendosi për këtë shfaqje dhe jo ndoshta për ndonjë tjetër shfaqje që ka qenë po kaq e suksesshme ndoshta. Kam shtypin se përzgjedhja nuk është vetëm e Elmës, por është e të dy palëve. Festivali. A, dhe festivali është ai i cili ata vinë shohin shfaqjet dhe thotë duam që ju të paraqiteni me këtë shfaqje. Ata i kërkojnë shfaqjet, përgjithsisht shfaqjet që ne kemi bërë janë kërkuar, nuk kanë shkuar. Mendova se mos ju është dashur. Ne kemi qenë ndonjë kështu si thua ti, do të çoni një shfaqje për konkurruar. Po, shfaqjet tona gjithmonë janë me mosjetë. Kemi qenë me 14 vjeçëndër në festival, kemi qenë me Karnavalin e Korçës në festival. Me 14 vjeçëndër në festival, po pra, kemi marrë çmime. Kemi marrë çmime edhe me 14 vjeçëndër. Sa shumë çmime. Shfaqja më e mirë, kemi aktorin më i mirë që mori Devi, domthonë në çdo festival që kemi shkuar nuk kemi dalë për çmime. Komedia mund të jetë një armë fortë e suksesit, duke qenë se shoh që në gjitha këto shfaqje, ndoshta shqiptarët kanë nevojë të marrin këtë energjinë pozitive. Ska nevojë se ti e bëre pyetjen e vetë përgjigjen. Edhe as vetë përgjigjen, është kështu, domethënë që komedia përqafohet pak më shpejt në ditët e sotme në këtë situatë që ne jetojmë. Shumë vërtet, gjendja, situata që jemi, njerëzit kanë nevojë për atë 90 minutësh të largojnë mendjen. Nuk e gjejnë përditshme shpesh. Largojnë mendjen nga hallet e përditshme, nga monotonia e përditshme dhe të vinë të marrë një kënaqësi një orë gjysmë. Po kjo nuk do të thotë që edhe Tremendje në Ankam që nuk është komplet komedi, mos të vi dhe njerëzit e heqin vërtet mendjen nga hallet e përditshme, por dalin me një konkluzion dhe me një mendim nga kjo është arritje. Për aktorin e rizë. Ka patur të dyja në një paket kjo shfaqje, prandaj ka rezultuar edhe po kaq të suksesshme. Në fakt ju thatë se do të vijë edhe sërish në kryeqytet Tremendje në Ankam. Sepse ne vetëm 2 javë kemi dhënë, sepse u mbyll sezoni. Në qartë. Dhan vetëm 2 javë që i thon rreth 7 shfaqje. Kur është planifikuar ndoshta të vi? A, nuk e di. Do të ta fiksojmë nga tetori ndoshta? Që është sigurt në tetor. Në tetor, domethënë. Pasi të merrni dhe çmimet e tjera Ferizaj. Mbas të rizohemi një me çmime, pastaj të rikthehemi se. Sapo të vim nga Ferizaj? Pas mesit të tetorit duhet të filloj, kam përshtypjen on diku aty fundjavave në sallën Shekspirtare Metropolitane. Mos gabojmë, ha? Jo, gjithsesi kur të vi koha ne do ta lançojmë zë të fort prap edhe në këtë studio, pse jo? Për sezonin e ri. Jo, shkënaqësi në fakt, referojmë shpeshherë shfaqjeve teatrale për ta njëjtuar paksa tek publiku dëshirën gjithmonë më tepër për të qenë afër teatrit. Që kam sa miq këtu që i thuf. Që vjen me regjisorin nga Tom Stelin. Nuk e di, jam kurioze të di edhe për sezonin e ri, për te Tremendje në Ankam do të rikthehet, por besoj ka dhe projekte apo jo të cilat do t'ju bëjnë të riangazhoheni, po se keni projekte të gatshme për të punoni sërish intensivisht. Absolutisht ka projekte të reja, po ti të vjen keq që mos ti themi në kohën e duhur. Sigurisht në kohën e duhur. Apo Alban do të thotë diçka? Jo, nuk do të them asnjë gjë. Jo, jo, absolutisht. Jo, është domthonë e sigurt që do vim edhe me projekt të ri. Jemi në kërkim apo jemi në finish të gjetjes së pjesës së re. Më saktë regjizorja. Më saktë regjizorja, por ne gjithmonë bashkëpunojmë. Normale, por regjizorja është ajo që vendos. Ajo që vendos. Po kontrollon, po kërkon. Kur është fryma e grupit, është goxha e mirë. Sigurisht do vim me një pjesë të re. Absolutisht. Do e zbuloj është shqiptare vetëm kaq. Po. Ka komedi brenda. Oh, absolutisht. Patjetër. I kemi hyrë me themel pjesë shqiptare dhe e di pse? Publiku ka nevojë, ka dëshirë, do të shohë jetën e përditshme. Do secili do të gjejë veten e tij aty brenda. Dhe nuk ka më mirë se sa ta gjesh te verbat shqiptare. Edhe janë më zbërthyeshme, më thjeshta për të kuptuar, sepse një botë tjetër, më fal Lenc, ka ndodhur kjo gjë që janë paraqyquar për një kohë shumë gjatë tepra shqiptare. E vërtet. Edhe nuk e kuptoj pse janë paraqyquar. Do të thonë nga forma se si kanë ardhur, mund të jetë edhe. Jo, vum Karnavalet e Korçës. Më përpara, më përpara. E kemi parë, sigurisht. Janë paraqyquar, por nuk e kanë shikonin komplet koncept tjetër, komplet vënie tjetër, thotë, ah, bravo. Sepse ju ngacmoni me titullin, ama servirni diçka tjetër për publikun, në momentin që janë aty. Brumi është ai, ama se si punojmë ne Brumin, është vetëm mohabet pastaj. Po Brumi është i njëjti. Gjithsesi, duke patur parasysh ne jemi kapur shumë pas veprave shqiptare, duke patur parasysh janë paraqyquar dhe janë paraqyquar kot, sepse ka aq vepra të bukura shqiptare, sa ti nuk e ke idenë. Thjesht duhet të kërkosh, duhet të lexosh, duhet të gjesh. Elma e ka këtë të mirë që i lexon, duhet të lexosh dhe themi ne
verticalisht i horizontalisht, verticalisht në thellësi. Në fakt rastësisht më ndodh të kthehem prapë tek Tremendi në Ankan, po çfarë vepër është ideja nga e ka sjell Elma që e ka zbërthyer dhe e ka sjell në këtë lloj forme? Në shkuptim. Në kuptimin që është një vepër e cila ndoshta nuk është aq e famshme sa 14 vjeç, jo, ndonëse që e njohim apo jo. Ktu duat të ndalim, duke qenë se ndalet fix, në rregull. Nuk na vjen si karnavalet e Korçës, nuk na vjen kështu një gjë popullore në zakon. Jo, shumë okay, nuk është popullore. Nuk është popullore, por ama është një ndër veprat më aq sa kam unë informacion gjithsesi, është një ndër veprat më të mira shqiptare, është të ka marr pjesë në një konkurs në Francë, për këtë do të fliste shumë më mirë autori. Është futur në mos gabojun tek 20 veprat më të mira të një pjesë të Ballkanit apo të Evropës. Se nuk jam shumë informuar për këtë, prandaj. Po thosha çështë breze se un personalisht shumë Tremendin në Ankan nuk ose kam kaq të dëgjuar, kaq popullore sikurse ndodh në shfaqjet e tjera, prandaj ngacmova për ta ditur nga Ankan. Ankan është vend, po themi para 10 apo 15 vjetësh në Vlorë. Da, vitet 90 diçka e tillë, është vend shumë përpara. Shumë përpara në Vlorë, njerëz vënë në Elbasan. Me koncept komplet tjetër, me dhe ne rison nuk dinim se ç'ishte bër fare. Morëm jetën e mori veprën Elma, e gjeti, e pëlqeu. Dhe e mori jetën, sa ajo është jetë për ne. Kështu që mirë. Tamam. Kështu që nuk ke faj që thua që nuk është shumë e njohur, por gjithashtu. Thjesht për të, thjesht për të ngacmuar dhe për të kuptuar ndoshta edhe për të vendosur të gjitha këto vepra. Nuk është as popullore sa 14 vjeç ndër apo sa kjo sa karnavalet e Korçës, por ama është një vepër shumë e bukur. Dhe këtu un e imshoj fort kësaj duke thonë atë që thash pak më përpara, që një sekond sepse këto vepra shqiptare që janë kaq të bukura, pse janë pas dore, pse janë parashikuar. Në fakt. Dhe na vjen mirë që janë rikthyer dhe në këtë lloj forme, madje edhe duke u rivlerësuar pas shumë kohësh me çështje e nevojshme. Duhet të thënë, kjo ka qenë këmbgulja e drejtoreshës Metropolis Suria Vjarit, që ne e falenderojmë për hapjen e dyerve. Ishte ka krijuar këtë metropol që duke se po sjell shfaqje suksesshme dhe por ngjata atrin në kulturën tonë shqiptare. Që na ka dhënë mundësinë ne të jemi pjesë e teatrit, sepse për atë shkollë kemi mbaruar dhe atë profesion kemi. Dhe ka qenë vërtet Suela. Përveç të tjera? Ajo e para që ka mshuar te vepra shqiptare edhe ka rezultuar shumë e suksesshme. Dhe ne po i shkojmë akoma asaj rrjedhe. Nuk e di deri ku do shkojmë me vepra shqiptare. Mbetet për të parë dhe do të jemi këtu për ta transmetuar dhe për të parë se deri ku do të shkojnë talentet tuaja të një grupi të madh me frymë të mirë bashkëpunuese, po edhe këto vepra të spikatura duhur nga Elma Dorezi. Lorenz, faleminderit shumë që ishe në studio, Alban kënaqësi që ju kisha këtu në studio, uroj shumë sukses edhe në Ferizaj. Shumë faleminderit. Edhe natyrisht do të flasim për sezonin e ri sërish. Absolutisht. Në koherencë të plotë edhe për veprat e radhës. Do të shkoj në publicitet, miqtë dashur, ju mos u largoni sepse do të bëjmë edhe pak fashë theme sot, ka dalë shtypëros, është kudo, duke qarkulluar, ne ndalim tek personazhet e ngjarjet për të komentuar. Mos u largoni.